Qika hiç s'ka ike, amo qika ju kish bo trupi katran, i zi pi s'ftofti, e pi s'lodhmi, edhe e kanë marrë e kanë shti në Fushë Përeti. Kshira a është e gjalla, më s'ka di. Këtë ka, di, ka vendlindja ime, nga fshati Gjurgjevdell kanë shku, di refugjat me përcjelljen e ushtrijës. Edhe aty kish pas ma shumë refugjat te shpia babës. Bile baba kum pa drejtën me të thonë janë nisi me kajt. Edhe ai moment s'më harrohet. Qika hiç s'ka ike, amo qika ju kish bo trupi katran, i zi pi s'ftofti, e pi s'lodhmi, edhe e kanë marrë e kanë shti në Fushë Përeti. Me gropë, e di apo me kshira a është e gjalla, më s'ka di. E kanë marrën edhe i kanë mshtjellë, e di me qebe dhe do po thënë që me marrë qikën, do refugjat që ishin aty, me marrë me shti n'shporet, se ko një shporet, të kallët i shkon, amo pak si asi, e kanë shti në furrë shporetit, një 10 minuta qika, apo kanë, as po kanë. E kanë shti në furrë edhe e kanë mshil derën, me kshira po kanë, e si u gropë qika edhe ja kanë nisë me kajtë. Furrë e shporetit, a ke po na janë, na që shi thoni jo shporet zi përpara që janë kanë. Kur janë nisi me kajt, kush a kon aty refugjat ketë, kanë rreshë plak për gëzimit si kjo qeli seng pështoj. E shi që për Zotit pështoj.